Për njërin nga premtimet kryesore elektorale të kryetaris Farça, për futjen e hekurudhës së qytetit të Ferizajt nën tokë, ka filluar të angazhohet qeveria e Kosovës. Sipas ministrit të infrastrukturës Lutfi Zharku, për këtë projekt është duke u punuar dhe do të veprohet varësisht nga rekomandimet e studimit të fizibilitetit. Projekti po punohet, ndërsa tash jemi në fazën e shqyrtimit të për punimin e studimit fizibilitetit me bashkëpunim me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim. Aktualisht jemi në fazën e parakualifikimit të kompanive që kanë me ndërtu. Jemi marrë vesh që kjo fazë të zgjatet pak derisa në nënën tjetër për 3 apo 4 muaj ta kryjmë studimin e fizibilitetit. Përputhje me rekomandimet e studimit fizibilitetit do të veprojmë, nuk mund të them paraprakisht a do të kemi një studim pozitiv apo negativ, por natyrisht si qeveri jemi të obliguar me respektu studimin e fizibilitetit. E në partinë më të madhe opozitare në Ferizaj PDK, shprehen pesimist se një projekt i tillë do të realizohet, nga se sipas tyre asnjë projekt kapital i premtuar nga kryetari Farça nuk është realizuar gjatë këtyre viteve, sa a i ka udhequr me Ferizajn. Ne ende sot kësa dite nuk kemi një projekt se si do të menagjohet e kurudha në komunën e Ferizajt. Ne si parti, natyrisht si grup parlamentar, shpesh herë dhe vazhdimisht e kemi potencuar se me e kurudha do të mirë, do të kryen një qoshti kretë si serio, do të një projekt i cili do tjetë implementushëm. Nuk mund të sinë mënyrë pa përgjeqëm me e kurudha, që fa kemi posë deri me tani. Ju e dini gjithë qëtorë të komunës Ferizajt e dinë që kryetori Marrëm Sforca ka pas premtuar kafoze, nuk ka kafoze, sepse ka qenë projekt qesharak, brenda këtyre viteve, a kemi ndonjë nën kalim, i cili do ta lehtësonte kalimin e qytetarëve të nga një rajon në anën tjetër. E nuk kemi asnjë lloj çështje serioze, lemo që punohet tani të flasim për këtë projekt as të madh. Unë po mendoj se puna e parë, aktiviteti i parë që do të bëj është nga komuna, nga kryetari i komunës, i cili do të ketë një çështje kritikisht më serioze, do ta kuptoj. Në fakt, do të kuptojnë thelb se si funksionon e kurudha, çfarë çështje do të jap dhe më pastaj që të krijojmë projekte serioze. Deri tash ne nuk kemi dhe ne dyshojmë që nuk do të bëhet fare me këtë çështje. Qeveria e Republikës së Kosovës para një viti ka nënshkruar një marrëveshje për kredi në vlerë prej 42 milion eurosh me Bankën Evropiane për Investime, si dhe me Bankën Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, në vlerë prej 40 milion euro për modernizimin dhe rehabilitimin e linjës hekurudhore që përshkon Kosovën nga Hanjelezit e deri në Leshak. Gjatësia e kësaj hekurudhe arrin në 148 kilometra.